Është zhvilluar trajnimi me mësuesit e shkollave të arsimit profesional në qytetin e Elbasanit në kuadër të projektit të financuar nga PNUD për përfshirjen sociale përmes arsimit dhe formimit profesional. Përfaqësues të PNUD kanë prezantuar për mësuesit e pranishëm rëndësinë që ka arsimi profesional për të krijuar mundësi punësimi për disa kategori njerëzish, siç janë invalid të komunitetit rom, egjiptian, si dhe persona me aftësi të kufizuara. Menaxherja kombëtare e projekteve, Anduena Shkurti, ka theksuar se ky projekt ka si qëllim të paraqesë mënyrën dhe didaktikat e mësimdhënies për nxënës që vijnë nga grupe të marginalizuara si komuniteti rom, egjiptian dhe grupe të tjera. Jemi sot këtu për të organizuar një trajnim të shkurtër një ditor me mësuesët e shkollave profesionale, 2 shkolla profesionale nga qyteti i Elbasanit. Projekti është i gjithë realizuar në kuadër të një bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Punës. Çështja që kemi në fokus sot dhe që të duam të diskutojmë janë çështjet ose didaktika e mësimdhënies për nxënës, të cilët vijnë nga grupet e marginalizuar, thon këtë nga komuniteti rom, nga nxënës që kanë probleme pse janë me aftësi të kufizuar ose të tjerë që kanë pasur probleme, kanë qenë nxënës të vështirë në shkollat 8 vjeçare, kështu që kanë të vështirë që të përshtaten në sistemin e arsimit të mesëm. Kjo është pak a shumë fokusi që ne kemi dhënë takimit të sotshëm. Sigurisht që projekti ka një fokus më të gjerë dhe ne nuk kemi në fokus vetëm kualifikimin e mësuesve, por sot për këtë kemi ardhur në Elbasan. Ky projekt ka disa kohë që implementohet dhe prezantohet në Elbasan, duke patur si qëllim krijimin e një informacioni më të mirë dhe më të besueshëm mbi grupet vulnerabël dhe të marginalizuara që janë në rrezik të përjashtimit nga tregu i punës.